17 prill i vitit 1999, e gjeti në këtë dhomë, Lotrim Caraku ishte në mesin e 53 shqiptarve që atë ditë ndodhej në shtëpinë e familjes Muçollin e Poklek. Të shtunën me shite asaj pranvere, familjen e tij, Atelshani e Hoxha, forcat serbe i kthyen me dhunga drenasi, por kur menduan se i shpëtuan me të keqes, dy polic serb hynë në oborrin e kësaj shtëpie. Këta fillimisht i nxorën dhe i ekzekutuan dy krye familjarët, Sinan Muçollin e Ymer Elshanin. E pas kësaj, dera dhomës do të hapej edhe njëherë nga një polic serb. Derën të bërim kujtohet që dikur shokon këtë dera, ka honë bëdhe derën, edhe bombën e kanë gjuhë këtë që edhe është të shenja. Unë në të momente nuk e kom posë kërkan për mi kështë, veç të ne kom posë që mu kanë gjuhë shumë kështë për mi, shumë. Se në unët kanë mënu neve me na mbëllu, me na shti për funi. E kyve për minenave dhe efektin e vetë, Lotrimi 9-vjeçar humbi vedijen, por ju edhe jetën, por këtë fat nuk e pati vëllajti. Edhe e qesha synën shty ka pak, e shesha të gjumë me kalash, ato i kap ke trupat, kështë i shkelke, kështë ke ka menu deri, a i kam njët kërejt. A, frunte jo? Unë e kësha pot kryte vlovit këtë, e plume ato në kështë rukë të e gjohi, i ti mu më kështë pas në bëllu. Unë i nisha vishë këtë që më bishin plume ma këtë kështë rukë. Në këtë masakën nga 53 të vrarët, 24 ishin fëmi. Në mesin e tyre edhe foshnje 6 muajshe, Lirie Muçolli. Baba i saj Qamili të regon për shpresën që e kishin, kur ja vendosën këtë emër. Lirie është ka qenë vajza ime. Liria ka lindë në malë dhe gjithse jeti ka posë 6 mujë. Po falë gjakë t'yne dhe kjo emnin ja këna lanë në malë, Liri. Po nuk e këzaj Liri, nuk e këzaj Liri anë e, po kjo nuk e këzaj Liri. Forcët serbe nuk u mjaftuan vetëm me vrasjen e 53 shqiptarve. Ata u kthyen dhe i dogjën kufomat, si dhe gjithë shtëpinë e familjes Muçolli.